Operacioni I policisë për asgjësimin e kanabisit në Dugagjin ka hasur në krismat e disa banorëve të zonës, të cilat, sipas ZV-s drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, Altin Çato, kanë qenë nga distanca. Kemi patur një sinjal në zonën e Planit, për këtë kemi dërguar forca speciale të Rrënjës, kemi bërë izolimin e zonës, është bën kontroll krefi plot të zonës, nuk kemi konstatuar, thjesht është një sinjal që mund të ndëgjohet në distancë. Mbiles ajo është një në zonat që kemi gjetur gati rreth 20.000 bindje narkotike. Gjatë një prononcimi për mediat, në mbyllje të ditës së parë të operacionit anti-cannabis, numri 2 policistë tha se janë angazhuar 150 efektiv të policisë së qarkut Shkodër, të mbështetur nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, efektive të Rrënjës, por edhe nga 3 helikopter dhe 35 mjete për transportin e efektiveve të policisë. E forcave policore. Deri në këtë moment janë asgjësuar rreth 34.000 bindje narkotike. Operacioni vazhdon edhe në ditën e ardhshme. Tereni është shumë I vështirë, angazhimi I forcave është goxha I madh, janë ndarë në 13 grupe, një pjesë e konsiderueshme është asgjësuar, por ka edhe pjesë tjera të terenit që në ditët e vijim do kontrollohen. Dita pare aksionit anti-kanabis në Dugagjin, e cila ushtri në fshatrat, Pult, Breg Lumit, Plan, Shllak, Shosh dhe Temal, konsiderohet e suksesshme nga zëvendës drejtori I përgjithshëm I policisë. Policia është vendosur në objektivin e vet, heqjen e çdo bimë narkotike të kultivuar në territorin tonë. Kështu që ne nuk mund të ndajmë me 3 ditë, kemi planifikuar që për 3 ose 4 ditë mund të vazhdoj, si pasim planifikimi që kemi bërë ne, por në qoftë se dohet e nevojshme do vazhdojmë më shumë. Çato pranoi se operacioni ishte I vështirë, sepse terreni është tepër I vështirë dhe shtrihet në zonë të thellë malore. Megjithatë, sipas tij, nëse do të jetë nevojshme operacioni policisë, do të zgjasë edhe përtej të dielës. Operacioni I policisë së Shkodrës është përshëndetur edhe nga ministri I Brendshëm Sajmir Tahiri, I cili ka deklaruar se operacioni kundër plantacioneve të kanabisit në Dugagjin e zonat përreth është shenjë rradhë se vullnetit të qeverisë për të luftuar krimin organizuar dhe trafikun e lëndëve narkotike.